Përfundoj Mario, mirë po e kemi vënë këtë gjën që të mos e kapi shiu edhe ikim se po dalim për të blerë ca gjëra. Ne do dalim Mario do qethet se ka shumë kohë pa u qetur dhe duket shumë shëmtuar. Po, do ndalojmë te Lidl, të blejmë ca croissant, pastaj të shkojmë pim kafe te Costa. Po Mario, do vish do ti te Costa me ne? O, babo, se dalim ne para shoja. Këto janë çantat e reja të pazarit për mua. I vë këtu edhe rrin kështu drejt edhe i mbush plot me gjëra, sipas rregullit tënd, ose edhe pa rregull. Ideja është që i vin kësaj kështu, zzz, direkt. O çashiu. Po më marrë si të heqi lekën nga karroca vogël. Duhet sigur ka marrë në një gjë, po hajtë më. Filloj me këtë këtu, bitter. Pjeshka flat peaches, pjeshka petashuqe, banane, pjeshk normale, rush, dardha, custard. Nga këto donte bianca të merte, ndërkohë Bixis për Evan, limoncello për mua, një shishe verë për Marion, ca mishra këtu, kos. Mora nga këto, unë nuk para marrë si puna këtyre. Mirë po kisha të fresta salcicën, që isha marrë nga butcher, se futa në ngrirje, e përdora para ca kohësh dhe më pëlqeu, ishte e mirë. Kështu që tash hajt më varja, po përdor si këto njerë. Kanë më shumë miell se sa mish pa hajt më. Nga këto sepse në njerë bëj pilafin me këto dhe del super i shishëm. Si puna e këtyre, kisha marrë dhe bizele, po pastaj në fund fare pashi që si ishte e hapur dhe e lash. Djath, gjalp, krem gjalp, djathi, gjalp për gatim, makarona të mdhaja për të bërë në një dite, në një pasicë në një gjë, djath në thash, si këto për kalamajt, patate të ëmbël, 2 buk, edhe si puna këtyre, se kur shkoj për të marrë Biancën unë në njerë në shkollë, Evani është, prita vë që kam në drejtë, se këtoj e zvetë se po e bëj shtrembër. O drejtua. Kur shkoj në njerë për të marrë Biancën, jo në njerë, kur shkoj për ditë për të marrë Biancën të shkolla unë, Evani acarohet andekti dhe jap në një gjë për të ngrënë në dorë. Tani jo këtu ose në një gjë tjetër, thash patate të ëmbël, letrat lagura, një nga kjo se ishte java italiane, vez, bebelina edhe këtë thasën e madh me patate. Edhe këto qeskat që të pelosim tani. Okej, tani unë do bëj një tavë me patate dhe me mish pule. Kjo është patatet që i kam prerë disi të trasha, dhe i hedh krip. Speci kuq, pudre, se kjo është gjithmonë i jep shumë shije. Edhe oregano, si thonë oreganos mo? Origon. Duar tona, edhe i përzijej. Duar arta. Ik. Mario. Tefo! Kaq këto, neve i vëm për të pjekur në furr, bën shumë të mira zakonisht. Edhe, doko pulën e kam vendosur për ta zjerë. Po zjej edhe kofshë të pulës që mora, po zjej të gjitha dhe një pjesë do t'i vë në furr, mbasi t'jen zjerë kofshët dhe mbasi të shpjekur ajo, thjesht marrë një faqe lartë, mund t'i lyeve pak gjalp fare. Ndërkohë pastaj valën e parë më gjithmonë ja derë të pulës, sepse kam shumë merak, dhe më pas vazhdoj të zjej etj. Nejse, ideja ose plani im është që të bëj këtë patatet në furr për sot dhe të marri me vete nesër. Besoj do ngelen dhe nesër, mirë për gjithashtu do të bëj dhe një supë pule që ta kem për nesër. Sepse nesër është e hënë, kam shumë punë për të bërë, edhe kështu. Tani, do laj këto 2 enjë që janë tu, se vërtet 2 enjë janë. Do sistemojnë qik gjithë këtë pjesën tjetër që kemi. Këtu kam nxjerr thasët e plerave që do i hedh frutat, gjërat, të gjitha do t'i çoj në përvendet e tyre.
Mirë, po ideja ishte të nisja një herë shpejt me gatimin e darkës, sepse është ora 5 e ca. Ju kemi mungu. Ju kemi mungu. Po se do bëj gjëra, man. Ullot. Unë them, shqyqy që kam bërë të kopshtin, se më gjithë këtë punë që ka bërë sot e kuzhina kjo, edhe duke bërë më kështu, kjo, një zot e di që do më thoshtë më, hajde të zot. Bërë të kuzhina unë. Hajde! Jam bërë kudo. Jo se bërë dhe që menë më të drejtën, më kënoj që. Mua mu duk që shtunën ka 15. 16. 15. 15, E paparësh. E paparësh. Ka atje, qa ka atje? Shime? E paparësh. Shime në këtu? Shime? Se ta, është marrë, së është ta. Kur vjen erë kështu, është super. Dale, nuk e di tani pse s'të në këmbjeve. Edhe kështu. Dhe gëzuar për shumë vjetë, viteri. Bianca, can we show your coat, mommy? You look so pretty. You ready for school? Edhe këtë kemi gati për kopës kështu. Ka filluar i ftohtë këtej. Mos më shikoni mua që jam kështu. Me mëngë të shkurtra. Çojmë Evani në kopës. Më Bianca në shkollë, pastaj do vim punë. Yay, happy Monday. Kemi ardhur te Tesco. Qytet lezetshme në qik këto qirint këtu. Po këto të zeza që janë? Osa e lezetshme kjo kështu me kam. E gjas me kështu me që do zjejmë. Asha e është trigës. Hajde, me lërë mua qunin. Atje në lushe kështu i thërëm në moj shtriba. Where are we going now, mami? Ku po ikim? Kafe. Kafe. Do pis kafe ti? Po? A erdhën kafet, sot pashka shumë njerë, sepse është mbyll Mark & Spencer që shafa. Are you gonna eat all of that? Yeah. Yeah? Kjo jam unë. Ky këtu është Mario. Ajo është Bianca me Evanin edhe unë jam me Evanin, kështu që jep. Ja vera atje, autoprit e veni, Bianca Loti këtu, Maci këtu, dhe vera ime atje. I love it, mami, ja tash i morëm gjithë të gjëra, edhe po ikim. Si the zemër? Unë vdes për këto. I kam provuar njërë kur isha shtatzan me Biancën. Këtu e ju dhe më bje 2020-ën edhe a 2019-ën fare dhe isha atëherë unë vdes. Edhe se që vim të Tesco marim këto të frestat, këto që janë të fresta kanë shije komplet tjetër nga ato të ngrirat, dhe janë super të mira. Nëse na filloi edhe shiu, po këto që ndoshta nuk ja u kam thënë, nuk e kam rritur do të hapse nga uji, se kjo karroca nuk ishte atë gjën poshtë. Mirë, po këtu kanë fut zerzavate, këtu kanë fut gjëra për të larë detergjente gjëra dhe këtu ca ushqime. Edhe yes, ikim se po na kap shiu. Ja, quick start guide. Se zakonisht nuk para I lexojmë ne këto. Kjo është ajo pjesa. Që nga goxha e trash, nuk e prisja ka të material kaq trash të plot. Këtu besoj. Këto pajisjet që I ka për xhamin besoj.
ose sipërfaqe nuk trashe xhamin çështë e pjesa tjetër. Ka këtë gjën për sipërfaqe më të vogla, këtë fuçën, hinkën e vogël. Nuk e për çështë. Bo. Gjithë të pjesë të vogla dhe vë me këtë ujë xhamin e dushit, kështu që do ta provojmë me këtë tani bashk. Bianca ka një vestë që i merr gjithë letrat higjienike dhe i bën kështu copa. Mirë po, prandaj jemi këtu që ti sistemojmë, edhe ti pastrojmë, edhe ti sistemojmë. Sa gjëra, kështu që let's continue with it. Okay. Herë të tjera unë këtë pastaj kur jam në dush, me thënë drejtën, edhe thjesht e bëj me shkum. Unë e fërkova banjën përpara, po thonë do thotë që Bianca po bën dush. Ka Bianca pa komodon. Unë po bë këto tharsen. Hajde babi. Unë te tharse gjithmonë i shkund rrobat edhe i vë, sepse më duket sikur i thanë më pa rruga. Tash i marrin qesh me mua me këtë, po mua kështu më duket. Edhe e ndezim. Nga kjo që është mold, këtu ndërkohë kam vënë këto që të thahen, para se t'i përdor prap. Këtu është lavamani, që kemi sapunin ne, sapunin Bianca, sapunin prap ne, fuçat e dhëmbëve tona e tjerë, e pasqyra. Kjo është lar edhe është bërë xham. Gjithashtu edhe kjo është lar është bërë xham, prita heq këtë që këtu. Se e vëm diku këtu, banja është normalisht e pastër, dushi gjithashtu i pastër. Edhe kemi shtruar edhe këto tapetat e pastër të rinj. Tani të vi Mari të inauguroj për 2 minuta ta bëj plera. Nejse, edhe upsis në zdritën unë. Ja. Edhe këto mobiljet kështu, prit të kaloj këtej. Edhe këto mobiljet kështu, aty është ajo për rrobat, pas ka dalë një cep peshqiri, këtu që të fusim brenda. Po këto janë. Tani këtu unë mbaj peshqira, ndërkohë që unë këtu mbaj gjëra pastrimi. E shikoni është bërë vërtet xham. Banjon e pastruam bashk. Akull, xiz, doli shumë okej, pastrova dhe korridorin. Ndërkohë që dhomën e ndënjës edhe kuzhinën e kam pastruar me themel para 1 jave, kështu që tani nuk është se do pastroj më me themel, po do themel. Nuk do pastroj më kështu si e çmendur, po kam ca sistemime, ca rregullime, ca gjëra në vend etj. Tham të dilnim sepse po do të rrinim në shtëpi gjithë ditën e ditës, do na shkallonte truri nga ora 5. Kështu që tani për tani po ikim në Home Bargains. Se aty është shefi im dhe me që kemi për vjetorin, burri do më qërasi me gjërat e Home Bargains. Kungujt e mdhenja tje. Are you a ghost? Let me see you ghost. Këto që janë si disco balls, pumpkin. Shikojnë qik.
disco ball. It looks like it. The ghosty. Oh, sorry, Lulupi. Tani në një ditë do bëjmë kështu mask me Biancën, edhe do marr si puna e kësaj një, si Kiona, Fiona, kështu u bën 2. E çfarë tjetër? Ja marr një si puna këtyre me retinol. Dad, can we buy this? 3. Çfarë ishte? Unë qa do marrë një kështu, unë marrë një kështu të Garnierit. Wow. Hajtë What's ma. that, no? The zombie thingy. Po vera, çfarë ishte më? është ashtu bath bomb, Mario s'na hyn punë. Put it there. Ah, Mom, you don't want to make a picture with the witch? She looks funny though. Seksioni këtyre gjërave. Këtu për Halloweenin ka gjëra pa fund. Dhe vërtet që ja vlen ndonjëherë ky hamburgerin zvish vetëm për qef kështu. Ja. E hodhi për tokë djalin dhe iku. Kur shkojmë në pumpkin picking, që është ajo për pumpkin kështu? Ja, fustani Marios, unë mora një cape të kuq. Po bre, budallik, thes, qërqaf. Diçka ka bërë gabim duze. Se ke fut mirë. Na, merë edhe atë, do të marrësh atë djallit ti apo këtë? Këto, kështu, këto gjërat, atë. Unë them merë një masko, Mario. Mbaroj Halloween andej, vim të Christmas këtej. Shifi këto bears. Oh, look at these, how nice që janë. No, leave the reindeer, mommy. Mickey Mouse. You think should we take Mickey Mouse? Yeah. Mario. Ooh, that's quite heavy. Oh, look at this. Edhe kjo, me bubbles. Okay. Hajde shif qik një shenjë, Santa stop here. Se këta kur të vi, sa të këti Halloween i kanë marru këta. Na? Sa të mdhenjë që e nga në këta pleqë e borës këtu. Neve kemi një si puna këtit më duket, s'mbaj mënd, po paka shumë. Fiksi ky e kemi. Si ky, po këtu e kemi marrë, hamburgens. Nuk se kemi ndonjë si këto më duket. Jo. Edhe ka kaq shumë gjëra të bukura, të lulet këtu. Sa të bukura këtore, Mario. Atë Mario vë për shembull ku kemi neve atë ose te Oxhaku, po e ke parasysh atë harkun që kemi ne? Për shembull? Po jo, nuk I shkon se kjo është e kuqe dhe dera jonë është e kuqe. Më kupton? Po për tjetër do ishte shumë nice kjo. Mua më pëlqen shumë kjo dhe që ka në çmim fantastik nëse është 12.99. Kjo me këto zilet. E kupton kjo me zilet? E ngjan dhe bredhit natyral. Ha? 12.99 nuk është çmim I shtrenjtë. Ha? Shikonin qik, morëm dhe këtë gjën, që t'ja vëm qik asaj pupës së verdhë që kemi në shtëpi. Ja një derë motorri këtu. Oh, it's so beautiful. It's yours. It's lovely. It is lovely. E filloj me këtë që morën hamburgens? Shikon që sa ngjyrë të bukura që është, do shkoj ta vër Mario tani të dera jashtë. Dhe është super e lezetshme, ka këto edhe për pumpkin, edhe për vjeshtën. Ajo me zilet më Mario, më pëlqeu jashtë mase shumë dhe 12 pound ishte shumë. Pse se morën atë? Apo është për Christmas? Kjo është guna e lagunës? Na ik vëre këta atje? Për jashta? Dale. Çfarë po bëni? Çfarë bëni? Sporo në jashtë. Mora këtë për ta vënë tek ajo e verdha që kam. Tashi kjo duke qenë se është kështu, do vihet kur pres njerëz. Kur s'ka njerëz nuk vihet kjo. Po pse? Sepse është e bardhë edhe un kam një beb të vogël, se Bianca është çik më ndryshe. Trigës. Kjo ishte diku tek 2 pound, më duket, me mama? Mario ndërkohë mori këtë. Ne do dalim për kështu Halloweeneve.
edhe... O zot. Po. Tham që do dalim për Halloween, e thash. Okej, pikërisht për këtë lloj arsye unë mora këtë. Ishte diku 699. Mora këtë pelerinën se hajt më. Për 7 pound edhe marrim. Dalim një xhiro për Halloween. O zot. Edhe ja pelerina. Pra këtë, qa kemi marrë tjetër? Fuç dëmbësh për neve, fuç dëmbësh për Evanotin, fuç dëmbësh për Bantalotin, fuç dëmbësh për Biankën të ketë të tjera plus, pas dëmbësh për Evanin se kishte mbaruar, pas dëmbësh për neve, baking soda toothpaste, nuk e kemi provuar në njerë këtë, kështu që morëm si kjo. Mora unë, dhe me thënë. Në banjo kisha të fuqën e silikonit, dua të ndroj, kështu që e mora këtë, që është më e mirë dhe do e hedh silikonit tani. Kur u bë banjë e re, dhe normalisht kishin fuqë të re, nuk po gjenim dot fuqë banjë normale, nuk po gjeja unë në fakt, shkova në 2 vende dhe ishin gjitha silikoni, dhe e mora silikoni më mirë atë se asgjë. Por normalisht isha në kërkim të njëjë që është pak më ashpër, dhe është kjo këtu, janë ca të gjata, mirë po e di që kur ti përdori Bianca të bëhet çik lëmsh ajo. Kjo është tip porcelani, ceramik, nuk e di, po thyet. Thyet se mu thy njëra atje. Ka marrë një blok, sepse nuk di ku kam blokun tim të punës, kështu që mora këtë. Ka marrë si puna këtyre për zonë për hundën, ndoshta e bëjmë në njerë unë dhe Mario. Mario më donte të merrte këtë, ne e mori. Fuç dëmbësh tjetër për Evanin, tash unë e di që kjo është pink, nuk e pash mjaftueshëm që ta merrja blu, po në funksion nuk i bën ndonjë diferencë atij Evanit. Në fund të tetorit, Bianca ka mid-term, pushimet. Të gjithë kalamajt pothuajse të gjithë kalamajt këtu në Angli kanë pushime. Kështu që morëm të bëjmë skincare me Biancën, një Bianca, edhe këtë Princess One. Edhe janë të printuara. Kursa unë kam marrë këtë, edhe këtë. Diçka të thjeshtë. Morëm këtë birrën e Fes, mori Mario, birra e Fes është goxha e mirë. Nëse shikoni atë e Fes draft është edhe më e mirë. Duhet se ka marrë, ja. E Fes draft është edhe më e mirë dhe Mario ka i qef atë shumë. Edhe kjo, 3 sopa. Çfarë tjetër? Këtë për Biancën, gjëja e parë që pa. Pas ka marrë dhe këtë gjasme me retinol. Mua s'm lejohet retinoli, se jam still breastfeeding. Këto i pam vetëm kur po bëja pagesën dhe i thash Marrës, ç'është është kjo? Ta marrim mos ta marrim? Hajt më e mora. Se Bianca kështu gjërash kapse, unë këto kapse i kam shumë qef, madje me këto i kap flokët shpesh herë që i kap edhe kështu. Janë super të mira dhe unë sa herë që i në Hombargin s'marr një si këto. Tani edhe janë këto Dizzy Panda. Tash këto reproduction çmimi i tyre, reproduction price ishte nga 22 pound. Ati gjitha 1.99, kështu që unë nuk është se përdor shumë ato të kuqin e faqeve këto, sepse punoj nga shtëpia, po të punoja të kisha të shkoja në zyre tjerë do kujdesesha çik më shumë. E vërteta kjo është. Mirë po, yes. I provova, domethënë do i marr ti provoj. Për aq lek, okay. Për më shumë lek jo, sepse më janë bërë shumë me tepric, edhe ndoshta në një ditë do fillojmë bëjmë çik pastrime, sepse unë kam kontur që unë nuk përdor kontur fare. Përdor kontur e budalliqe.
Po, mori marri dhe si këto, 2 copa. Po njërën e hapëm makinë, nuk nga pëlqeu fare. Tani, këto ishin gjërat që morëm në Home Bargains. Edhe shkuan 75 pound. Kështu që yes. Të marr ta vë këtë në banjo, të heq të vjetrën, kështu që. Edhe ideja ime është të sistemoj çik fare kuzhinën se u bë më shumë lëmsh nga gjërat që lash unë. Pastaj dua të bëj divanin me avull. Dhe pastaj do bëj darkën. Shumë gjëra për të bërë. Ja. Vum të verdhën tu. Verita Very hot, it's dangerous. po bën ato gjëna ty, do zoti tani. Bëm divanin. U bë divani, po. Ja dhe inspektori këtu po na auditon. Edhe inspektori atje. Ja, çfarë shikojmë në tërë ditën e ditës. Here Evan. Po. Mirë mëngjesi nga e hëna. Dje, mbasi mbaruam pastrimin e këto, unë vazhdova të bëja darkën, edhe duke prerë sallatën, preva dhe gishtin, dhe kam prerë goxha thellë. Aq sa po mendonim t'iknim në spital për ta qepur. Mi po nga ana tjetër për ne të rriturit është presësh diku te 7-8 orë. Kështu që i ushtrova presion. Domethënë që të pushonte i gjaku, po pikonte, po rrithej, po pikonte. Edhe pastaj Mario tha hidhi kafe. I hodha kafe dhe kafe e ndihmoi disi. Dhe mbasi ku 15 minutash pushoj, domethënë dilte akoma gjak, po pushoj ajo rrjedhja kështu e madhe. Lexova në internet e tjerë, kështu që it was fine. Edhe kështu. Më pas e pashuam, mbasi pushoj ajo, sepse me manikot nuk e bëj dot se më dhëm shumë. Edhe that's it. Sot është hënë, po shkojmë për shtëpi, fillojmë punën edhe gjërat e zakonshme.